Kemi një intervistë me një person që personalisht e respektoj shumë, por edhe ju duhet të respektoni, sepse është një njeri specializuar për çështjen që do të flasim, është një studiues i historisë dhe i politikave të Shteteve të Bashkuara të Amerikës, dhe ndërkohë është dhe një alumni i shtetit Amerikan. Në fakt do të diskutojmë për marrëdhënien dhe konfliktin që kaq shumë vëmendje na ka marrë Rusi-Ukrainë, por jo vetëm kaq. Do diskutojmë edhe për rolin e Shteteve të Bashkuara etj. Me radhë do të zbulojmë gjithë me radhë. Zonja zotrin jemi me zotin Bledar Kurti. Mirëmëngjes, mirë se erdhët. Zoti Kurti, mirëmëngjes. Faleminderit që jeni me ne. Mirëmëngjes Viola, mirëmëngjes Rudi, kënaqësi të jem me ju sërish. Dhe përshëndes të gjithë teleshikuesit tuaj. Faleminderit shumë për ftesën. Faleminderit. Zoti Kurti, ta nisim më një herë me një çështje që nuk mund ta anashkalojmë, që është padyshim ajo vizitë e Blinken në Tiranë ditën e djeshme. Pa kaluar ende tek Rusi-Ukrainë, padyshim edhe për atë do të flasim, po të ndalemi pak te mesazhet e zotit Blinken për Shqipërinë. Pikërisht në atë vizitë që zgjati mjaft. Së pari, marrëdhëniet Shqipëri-Amerikë janë marrëdhënie të veçanta dhe marrëdhënie të shkëlqyera. Në këtë rang, vizita e zotit Blinken është përforcim, është theksim i këtyre marrëdhënieve të ngushta, miqësore, historike midis SBA-s dhe Shqipërisë. Ky është një privilegj i madh si për vendin ton, ashtu dhe për politikat tona në Ballkan, në Evropë e më gjerë, për të patur një aleat të jashtëzakonshëm që është Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Vizita e tij, në fakt, ajo që nuk është përmendur, është që ishte një vizitë në përmbyllje të vitit 2024, pasi Amerika ka zgjedhje në nëntor të këtij viti, kështu që presidenti ose sekretari i shtetit kryen vizita përfundimtare në mbyllje të mandatit tek vendet më të rëndësishme për shtetin amerikan. Dhe në këtë rast, ai bëj disa vizita në Evropë, por vizitë në Shqipëri ishte te e domethënse. Kështu që është për të marrë me rëndësi dhe është për të vlerësuar vizita e sekretarit të shtetit, cili ishte i gjashti në historinë e vizitave të sekretarëve të shtetit amerikan. Për ta thënë me dy fjalë, ishte një vizitë e domosdoshme dhe ishte një vizitë e cila teksoi edhe më tej miqësinë e ngushtë SBA dhe Shqipëri. Haqa dashurio, profesor. Shumë romantike kjo marrëdhënia jonë me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Nuk e kemi mbaruar akoma intervistën. Si fillim, të shkojmë tek, ose më sa, së dyti, se e kaluam edhe njerë këtë rikonfirmimin e marrëdhënive pozitive të Shqipëri-SBA. Shkojmë tek çështja e cila në fakt ka këndvështrime të ndryshme, profesor, njerëz ndryshëm, të cilët mund të jenë të ndikuar emocionalisht ose mund të bëjnë tifo për njërin palë apo për palën tjetër, na kanë po themi shërbyer informacione nga më të ndryshmet, të cilat deri diku mua dhe Violën të paktën na kanë gatëruar, nuk dim tani cila që ku qëndron e vërteta. Por unë dua mendimin tuaj si fillim. A bjem dhe akord që konflikti Rusi-Ukrainë ka nisur për shkak të potencialit të mundshëm të vendosje si një pike bazë ushtarake të NATO-s në Ukrainë dhe europianizimin për nga perëndimi të Ukrainës? A është ky motivi apo ka një motiv tjetër? Motivi kryesor është pikërisht ky. Rudi, ju falenderoj për pyetjen. Është një pyetje shumë e zgjuar. Komplimente nga ana ime, sepse është esenca e të gjithë konfliktit. Pra, nuk ka prapavija të tjera, nuk ka teori konspirative, si që ndodhë në tavolinat e Tiranës, ku çdo njëri bëhet analist i marrëdhënieve ndërkombëtare, dhe fillon me psikoanalizën e Putinit, apo ku ta di unë çështje të tjera, cilë janë spekulative. Fakti është që origjina e këtij konflikti nisi për shkak të zjerimit të NATO-s, e cila kishte synim antarësimin në NATO të disa shteteve, të cilat kufizohen me Rusinë.
Tani, nëse më lejoni, kjo shpjegoj thjesht edhe për shikuesit tuaj. Padyshim. Rusia kufizohet nga 14 shtete. Okay. Tani, për para konfliktit me Ukrainën, 750.000 të kufirit të Rusë ishin në kufi me shtete antare të NATO-s. Sot, ushtua dhe 800, kemi dhe 800 e disa milje më shumë, që ka quar në 1500 milje kufi vënde të NATO-s, jo baza shtete antare të NATO-s, të cilët e kufizojnë Rusin, që do të thotë që Rusia ndihet e kërcënuar për çështjet e saj të sigurisë kombëtare. Okay. Kjo e friksoi Putinin për shkak se vjen NATO në kufi me Rusinë. Tani, kjo dihet tashmë, dëshmarë nga shumë analistë, si një pafajsi e Rusisë, duke nxjerr nota kritike ndaj NATO-s, dhe duke patur nota ndëgjësimi edhe ngushëllimi për Putinin për shkak se ishte i detyruar ta të reagonte. Por, çfarë ajo nuk thuhet, është që NATO avancoi për shkak të prirjeve, tendencave për zgjerim të Rusisë. Tani, Rudi, ne kemi bërë në klasë bashkë dhe duhet të testoj pak. Se të kam thënë, bisedat tona nuk janë aq konvencionale. Profesor, vetëm një pyetje për paraprakisht. Ishte studenti mirë apo jo, se juve ju besoj? Ishte me një personalitet të jashtëzakonshëm. Si Putini. Dhe... dhe arrija ta shikoja që donte të jeste shumë përpara, donte të jepte, të përfshihej shumë energjik dhe e kishte të qartë se çfarë do të bënte në jetë. Dhe kjo për ne profesorët të kemi studentë të tillë është privilegj. Tani Rudi, containment policy, politika e frenimit. E ke patur dhe pyetjen në provim. 1946, George F. Kennan, ishte diplomat, i rekomandon Shteteve të Bashkuara një politik frenimi. Më dëgjoni me vëmendje, e nga dalë, vigilente, por e vendosur, frenim i vendosur, afatgjatë, ndaj zgjerimit të Bashkimit Sovjetik në atë kohë, Rusi sot. Kjo është marë si një politik vetëm për luftën e ftohtë, por unë besoj që kjo politik e frenimit vazhdon edhe më sot. Tani, a pati prirje Rusia për të zgjeruar dhe për të penguar disa vende të antarësohen NATO apo në Bashkimin Evropian? Më lejoni t'ju kujtoj dy raste në Shqipëri. E mbani mend çiftin që pretenduan se ishin gazetarë në Shqipëri të depo e armëve? Po, që ishin rusë? A mbani mend lajmet, sepse ju jeni edhe gazetari, keni ndjekur kur Ania Arapjan Bajtësja ankoroi në portin e Durrësit dhe pati gjendatura. Pra, shtuar pronave të Bleran Malzi, shërviteve të përbashkëta me Serbinë, etj. Pra, pati shenja, red flags, pati sinjalizime për lëvizje të Rusisë deri në Ballkan. Pra, a është kjo prirje për zgjerim, kështu që NATO filloi dhe SHVA filluan të bëjnë frenimin e zgjerimit të Rusë, duke shtuar vende të tjera për t'u antarësuar në NATO, siç ishte rasti fundit i Finlandës. Kështu që Putini nisi për të bërë një bluff ndaj NATO-s, me mendimin se do tërhiqej, por në fakt u kthye në bumerang, sepse sot janë 31 shtete të cilat janë antare të NATO-s, dhe janë më shumë shtete antare të NATO-s, se sa që ishin për para fillimit të konfliktit me Ukrainën. Kjo është burimi, kjo është e vërteta e konfliktit Rusi-Ukrainë. Pryet e tjera, jo janë konspirative, jo ka disa forca që duan luftë,
e shtu më rallë, të gjitha këto janë të paqëna. Madje, Vladimir Putin, të intervista ti me Carlson, Tucker Carlson, a i e përmëndi pikërisht e një të njëgjë që NATO është zgjeruar. Por, qëfar a i nuk përmëndi është që Rusia tashmë kishte bërë përpjekje zgjeruese ndikimi në Balkan dhe më gjërë. Nuk e di nëse u përgjigja pyetjes suaj. Patyshim, në 360 gradë jeni përgjigjur pyetjes. Po do doja të ndaleshim edhe në një pikë tjetër që janë pikërisht sanksionet e vendosura ndaj Rusisë nga vende të ndryshme. A kanë pasur efekt, pak të në analizën tuaj, cili ka qenë në ndikimi i tyre të konflikti? Absolutisht që sanksionet janë një formë politike, një formë ekonomike dhe një presion i cili gjithmonë ka dhënë efekte. Dhe nuk është janë sanksione vetëm sot, kemi dhe sanksionet që Amerika i vuri Japonisë në fillim të shekullit 20, dhe shkaktoi dhe Japonin të sulmonte në Pearl Harbor Amerikën vetëm për çështje sanksionesh. Mm-hmm. Në Rusi, sanksionet kanë funksionuar për aleancën perëndimore, por sigurisht që duhet të dim, sanksionet dëmtojnë në radhë të parë popullsinë, popullatën. Mm-hmm. Dëmtojnë bizneset. Edhe mbi të gjitha e frenojnë një shtet të ketë ekonomi të tillë, para të tillë për të mbështetur përpjekjet e armatimit ose ushtrinë, më thënë, për të thënë thjesht. Kështu që sanksionet kanë funksionuar edhe për efektin ushtarak. Pra, Rusia është mirë armatosur, ka ushtar të shumë, ka pajisje ushtarake të shumta, por nuk ka më aq para sa të mbështesë aparatin e luftës. Kështu që në ratë të parë ka ndikuar në këtë aspekt, ka ndikuar janë zakonisht. Dhe në intervistën e Putinit, si që parë, a ishte një shtrirje dore për negocim e tjerë e tjerë, dhe në një farë mënyre ishte pranim i disfatës dhe i dorëzimit, dhe si që mund të keni parë në mimik, sepse mimika fletë më shumë se sa fjalët, Putini nuk ishte në gjendjen e tij më të mirë, ishte një njeri dhe lider i dorëzuar dhe jo këmbgulës. Në fakt, profesor, kjo linjë mendimi bie komplet në kundërshti me çfarë kemi dëgjuar nga shumë të tjerë, pra praktikisht kemi dëgjuar që NATO është surprizuar shumë nga forca ushtarake e Rusisë, kemi dëgjuar që Rusia tashmë prej sanksioneve ka filluar të ndërtoj marrëdhënie tregtare me shtetet tjera, pra eksportet i ka çuar drejt Kinës dhe Indisë, që ekonomia ruse nuk është tronditur aq shumë, që NATO ka humbur miliarda dollar prej përfshirjes në këtë konflikt, dhe natyrshëm lindë pyetja kush po humbet më shumë nga ky konflikt, sidomos në aspektin financiar, apo humbet Bashkimi Evropian dhe NATO, apo po humbet Rusia? Për para se t'ju jap përgjigje kësaj pyetje shumë të bukur dhe të saktë, vlen të theksohet që në çdo konflikt, ky që i cili për cilën po flasim, apo në shkuar edhe në të ardhmen, më kujton një thënie shumë të saktë, e cila thotë, kur pasanikët luftojnë midis njëri tjetrit, vuajnë gjithmonë të varfrit. Në këtë rast, sa herë aleanca, apo shtetet, apo politikanët, apo liderët, kanë konflikte me njëri tjetrin, duhet të theksuar ata të cilët pësojnë humbjen më të madhe dhe vuajnë gjithmonë, cilët do popull qoftë ai, janë njerëzit e thjeshtë. Kështu që së pari, kush ka humbur, viktima ukrainase, viktima të ushtarve rus, sepse duhet të ndajnë Putinin nga Rusia, populli i thjeshtë është populli thjesht, njerëzit e zakonshëm janë njerëzit e zakonshëm, dhe liderët janë lider për të cilët kanë qëllime dhe misionet e tyre. Një, ta dhe duke u kthyer pyetjes suaj, a ka humbur NATO? Jo, NATO është më e fortë sot se sa përpara fillimit të luftës. Dhe më lejoni t'ju argumentoj pse. NATO nuk kishte bërë kur luftë dhe përgatitej për të festuar 50 vjetorin e saj, dhe befas pat lind një konflikt në Kosovë. U trondit NATO
pati problemet dhe saj, vendet antare nuk pajtosin për të sulmuar Belgradin e tjerë e tjerë. Por, ndërhyri Amerika, Shëba Angli dhe NATO u unisua dhe bëri bombardimet në Serbi. Pra, ai konflikt shërbeu për të bashkuar NATO. Që nga 1999, dhe në konfliktin me Ukrainë, NATO sërisht ishte në një forë, në një status quo-je, pasi thjesht ishte vigjilente, por nuk ishte aktive. Dhe lind ky konflikt, i cili i bashkoi të gjithë shtetet e NATO-s, bashkoi vendet e BE-s, kështu që pati efekt të kundërt. Dhe në lidhje me supremacinë dhe ekonominë që ju thatë Rudi, që Rusia tashmë po bën tregti me Kinën dhe me Indinë, më lejoni t'ju them, Rusia është e them me përgjegjësinë më të plot, 75 vite pas Shëbaz. Edhe Kina, që më përmendët ju, është 75 vite pas Shëbaz. Okay. Nuk është eufori nga anë ime, por do ju argumentoj këtë përse nëse jeni të interesuar. Pa tjetër, na duhet një sqarim. Pa tjetër, tani, miti i Rusis dhe i Kinës janë bazohet mbi idenë që këto dy shtete, kaq të mëdha dhe të fuqishme, janë të njëjta në të njëjtin nivel pak a shumë me SBA-n. SBA është e pajisur me armatime të gjeneratës së tretë. Një gjenerat, një brez, ka 25 vite dhe 3 nga 25 bën 75. Armatimet, teknologjia, satelitët, informacioni, pajisjet ushtarake, shpiket ushtarake, etjere, etjere, SBA është vendi i parë në botë, pra është 3 gjenerata për para. Rusia, miti rus ra gjatë luftës së ftohtë, me përfundim e luftës së ftohtë, dhe u zbulua që ushtarët rus nuk kishin as uniforma për të veshur. Edhe sot ushtarët rus i kanë akoma spaletat e Bashkimit Sovjetik. Pra, edhe Kina nuk është me armatime të nivelit të SBA-s, madje as Izraeli dhe shtetet të tjera. Tani, Kina vërtet bën tregti me SBA-n. Ju duhet të dini një gjë tjetër që nuk thuhet. SBA ka një borxh të jashtëm. Dhe 70% deri në 80% të borxhit të jashtëm amerikan vjen nga Kina. Pra, borxhi që Amerika i ka Kinës është 80%. Kjo në pamje të parë duket si një problem, por jo, ekonomistët e din shumë mirë që borxhi i jashtëm ndikon në zhvillimin e vendit. Kështu që nëse flasim për Kinën, Kina çfarë interesi ka me Rusinë dhe çfarë interesi ka me SBA-n, kur qartë. E them troç këtë në mënyrë shumë sinqert. Herën e fundit që isha në SBA, doja të bleja një kapele, një bluze, ose diçka që të ishte made in America, nuk kam gjetur asgjë që ishte made in America. Ishte gjitha made in China. Kjo... So, show me the money, ishte ke Jerry Maguire. Tashme, a flasim për para dhe zhvillim ekonomik. SBA ka marrëdhënie të jashtëzakonshme ekonomike me Kinën. Dhe kështu që bie miti kinez i supremacisë, bie miti rus, siç e pam Ukrainën kinezisë. Dhe e fundi që ju them, mos harrojmë SBA zotëron 80% të arit botëror. Dhe e dyta, kontrolon sistemi financiar botëror me dolarin, të cilin e ka shumë të thjesht ta printoj çdo ditë, çdo sekond, çdo minutë. Është e vërtetë kjo, edhe pse po ka diskutime për BRICS-i, nuk e di se sa të vërteta do bëjnë. Megjithatë, profesor, na ke dhënë informacion shumë detajuar, kam vetëm një pyetje të fundit, sepse koha është shumë e kufizuar. Të lutem, kemi pas një deklaratë të zotit Tommy Tuberville, nëse e them mirë, i cili është një senator në Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe kishte deklaruar që ky është një konflikt midis SBA dhe Rusisë në fakt praktikisht, ndërkohë që shumë skenare në Shtetet e Bashkuara të Amerikës thonë që do të jenë zgjedhjet e 2024, ato që do të përcaktojnë edhe fatet e luftës. Pra, Trumpi deklaroi zyrtarisht tha që nëse unë vin në pushtet, lufta mbaron. Një koment mbi këtë gjë. Pra, është luftë e ftohtë midis
SHVA dhe Rusisë, siç ka qenë qyshka 1945, pra nuk duhet ta elaboroj më shumë, po e them me pak fjalë për çështjet e kohës. SHVA tashmë Senati, Kongresi Amerikan miratoi miliarda dollar në ndihmë të Ukrainës, pra kjo është e hapur, pra ti sponsorizon me para, me mjete ushtarake etj. Etj. Është e qartë që është një konflikt në dy poleve, pra lindjes dhe perëndimit, për këtë nuk ka asnjë dyshim. Dhe tjetra në lidhje se kjo është shumë interesante dhe shumë e bukur, zgjedhjet në Amerikë vendosin kthesat botërore. Kështu ka ndodhur në 100 vitet e fundit, kur Amerika ftohet e gjithë bota të shtin. Kur Amerika të shtin, e gjithë bota ftohet. Pra nga zgjedhjet presidenciale në Amerikë varet e ardhmja 4 vjeçare ose më tejshme e të gjithë botës. Trump tha që do i jap fund, nëse zgjidhen president, do i jap fund konfliktit Rusi-Ukrainë. Ky konflikt mund të mbarojë edhe në këto sekonda që ne flasim. Ky konflikt mund të mbarojë qysh nesër, cili do mund t'i japi fund një konflikti të tillë. Nuk është i pashbëshëm, është shumë i bëshëm dhe shumë e thjeshtë për të negociuar dhe për të ndaluar një konflikt. Çështja është me të cilat kushte, çfarë ofron Trumpi Putinit ose Zelenskit. Pra kjo është e gjitha, do njohin ndërkombëtarisht Krimen, apo do japi një zonë të Ukrainës, apo do i bëj presione, apo do i bëj oferta ekonomike. Kjo është strategjia e Trumpit dhe me të drejtë ai mund ta bëjë këtë sikurse edhe Joe Biden apo cilindo kandidat tjetër. Por a do jenë vendimtare zgjedhjet në nëntor të 2024 në Amerikë për faktin politik, gjeopolitik ndërkombëtar? Absolutisht po, sepse politikat amerikane janë definitive dhe decisive në gjeopolitik dhe në politikat e shumë rajoneve dhe vendeve të botës. Mëse e qartë, zoti Kurti, ju falenderojmë shumë për kohën edhe për analizën tuaj. Do donim padyshim ta zgjasnim akoma më shumë bisedimin, se është një çështje që ka rëndësi dhe vlen të diskutohet. Megjithatë, koha televizive ka qenë, ju falenderojmë shumë dhe fundjavë të mbarë në vijim. Unë ju falenderoj shumë, është gjithmonë kënaqësi të bisedoj me ju dhe miru ta kofshim në... Faleminderit shumë, profesor. Faleminderit shumë. Uroj gjithë po. Gjithë mirat.